Do të lidhemi në këto momente drejt për drejt me Ministrinë e Punëve të Jashtme, aty ndodhet ministri gjerman Roth së bashku me homologun e tij shqiptar, ndjekim deklarat e tyre. Ministër Roth, i dashur Mikael, ishte kënaqësi e veçantë që t'ju kishim sërish në Shqipëri, duke pas parasysh faktin që vizita juaj e majit në Shqipëri ishte e përqendruar kryesisht tek pritshmëritë tona rreth konkluzioneve të Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian në lidhje me rekomandimin e Komisionit Evropian për fillimin e bisedimeve për antarësim dhe tani më fokusi i kësaj vizite dhe i bisedës tonë ishte tek rruga që është skicuar nga ana e vendeve anëtare për Shqipërinë në procesin e bisedimeve për antarësim. Në këtë kontekst, unë dëshiroj t'ju falenderoj edhe një herë tjetër juve, personalisht qeverinë gjermane, institucionet gjermane, për mbështetjen e pakursyer që i keni dhënë Shqipërisë, jo vetëm në procesin e vështirë të reformave që ne po ndërmarrim, që ka një lidhje dhe një impakt drejt për drejt edhe për ecërinë e vendit drejt antarësimit në Bashkimin Evropian, por kryesisht edhe për diskutimet dramatike, do t'i quaja, që u zhvilluan në Luksemburg, ku vendi juaj dhe ju ishit pjesë e asaj mazhorancë të madhe të vendeve anëtare të BE-s në mbështetje të nisjes me njëhershme të bisedimeve për antarësim me Shqipërinë. Së dyti, unë pata mundësi që t'informoj mikun Roth edhe rreth zhvillimeve të fundit, siç dihet javën e kaluar komisioneri për zgjerimin Han së bashku në një takim me qeverinë shqiptare hodhi hapin e parë në procesin e screening dhe dua që të përfitoj edhe një herë tjetër nga rasti për të nënvizuar rëndësinë e madhe që ka ky proces, i cili pavarësisht se duket si një proces teknik ku ne do të bëjmë inventarin e ligjeve dhe i sjelljeve institucionale në përputhje me normat e aki komunitarit apo normat e Bashkimit Evropian, në të vërtet e konsiderojmë të proces të një rëndësie politike, sepse përmes këtij ushtrimi, rrezja e influencës së Bashkimit Evropian do të penetrojë në zemër të mënyrës se si funksionojnë institucionet shqiptare dhe kësaj do të kemi një fashitje, do të thoja, të asaj çka është europiane dhe asaj çka është kombëtare në këtë proces. Streti besoj se ndam pikpamjen që viti para nesh, si për Bashkimin Evropian ashtu edhe për ne, është një vit me sfida. Rruga para nesh nuk është një rrugë e lehtë. Sa më shumë hedhim hapa në drejtim të antarësimit në Bashkimin Evropian, aq më sfidues bëhet procesi. Ne kemi një pasqyrë të qartë të sfidave që shtrohen para nesh, vështirësive që shtrohen para nesh. Në planin e brendshëm, na duhet që të vijojmë me konsolidimin e procesit të reformave, kryesisht në fushat që janë kritike për sundimin e së drejtës në ekonomi, luftën kundër krimit organizuar, luftën kundër korrupsionit, thellimin dhe konsolidimin e procesit vettingut dhe ndërtimin e institucioneve të reja të drejtësisë. Këto nuk janë betejë që mund të fitohen në një muaj apo në një vit, por shumë e rëndësishme që trajektoria jonë të jetë vetëse pozitive dhe shumë e rëndësishme gjithashtu që mbas 3 muaj, 6 muaj, 1 viti, 2 vjetësh, 3 vjetësh, kur qytetarët tanë të pyeten
rreth cilësisë së jetës dhe ofrimit të shërbimeve, të ketë një raport të drejtë mes reformave që ndërmarrim, afrimit me Bashkimin Evropian dhe përmirësimit të cilësisë së jetës. Pikë tjetër e diskutimeve tona ishte edhe mundësia për të përfshirë sa më shumë shoqërinë civile, të rinjt, cilët në fakt janë përfituesit kryesor të procesit të transformimit botën e biznesit, për të pasur edhe një dozë kritike në procesin e reformave, krahas nevojës për përmirësimin konstant të klimës politike ndërmjet nesh si mazhorancë qeverisë dhe opozitës parlamentare, kryesisht në reformat cilat nuk kanë të bëjnë me ndarjet programatike apo ideologjike, por që janë reforma për shtetbërjen europiane. Këtë kontekst pata mundësi ta informoj mikun tim Mikael Roth edhe rreth disa projekteve që janë në tryezën e Parlamentit shqiptar, qoftë projekte që kanë bëjnë me adresimin e rekomandimeve të OSBE-ODIR-it për një proces sa më të shëndetshëm zgjedhor, ashtu edhe projektet për zbatimin e mëtejshëm të reformës në drejtësi, për t'i mundësuar në radhë parë shkollës magjistraturës për të funksionuar në mënyrë optimale, por nga ana tjetër për t'i dhënë Shqipërisë gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë që meriton Shqipëria e shekullit të 21. E fundit, po më e pak e rëndësishme, ne patëm mundësi të shkëmbenim pikpamje edhe për sa i përket situatës në rajon, me fokus më të madh tek zhvillimet në Shkup. Realisht e vlerësojmë partneritetin me Gjermaninë. E kam thënë disa herë, nuk do të lodhem kurrë ta përsëris që Gjermania është një kritik i rrep dhe partner i ndershëm. Është ai vend që ka investuar shumë në rajon dhe në Shqipëri, qoftë në planin politik, ekonomik, por mbi të gjitha në planin njerëzor. Mjafton të shohim investimet në kapacitetet njerëzore që janë bërë fal bashkëpunimit dhe me ndihmën e ekspertizës gjermane për të kuptuar diferencën në cilësi me projekte tjera të ngjashme, dhe në këtë drejtim mora garancit që Gjermania, Mikaeli, qeveria gjermane, Bundestagu gjerman do të vijojë të jetë i pranishëm në Shqipëri dhe në rajon. Faleminderit edhe një herë tjetër. Ja, lieber Herr Kollege Bushati, lieber Ditmir, meine sehr verehrten Damen und Herren, schön, dass wir uns heute Abend wieder mal treffen. Ich weiß das sehr zu schätzen und ich freue mich sehr über die Gastfreundschaft meines Kollegen und Freundes Ditmir Bushati. Ich bin in erster Linie hierher gekommen, um Albanien zu seinem großartigen Erfolg zu gratulieren. Albanien ist auf seinem Weg in die Europäische Union einen sehr großen Schritt weitergekommen. I dashur koleg Bushati, i dashur Ditmir, nderuar dhe të dashur zonja dhe zotri, në fakt unë kam ardhur sot këtu për të shprehur edhe një herë me dëshirën pra për të shprehur edhe një herë vlerësimin tim mjaft të madh për sa i përket mikpritjes së kolegu tim zot Bushati dhe mikpritjes të gjithë miqve që kanë gjetur këtu. Kam ardhur gjithashtu edhe të përgëzoj Shqipërinë për sukseset e saj. Shqipëria është në një rrugë mjaft të mirë drejt Bashkimit Evropian. Albanien hat zum allerersten Mal von der EU-Kommission eine positive Empfehlung erhalten, Beitrittsverhandlungen aufzunehmen. Shqipëria ka marrë prej Komisionit të Bashkimit Evropian për herë të parë pra një rekomandim pozitiv për nisjen e bisedimeve të antarësimit. Wenn alles weiter so gut läuft, kann das dann im nächsten Jahr der Fall sein. Und ich bin mir ziemlich sicher, dass Albanien auch weiterhin seine Reformanstrengungen fortsetzen wird.
Në qoftë se gjithçka do të vazhdojë të ecë në këtë mënyrë, unë jam I bindur që vitin e ardhshëm ky do të jetë pikërisht realiteti. Kjo do të bëhet realitet. Jam gjithashtu I bindur që në Shqipëria do të vijojë kursin e vet reformave. Hierbei geht es in erster Linie um die Stärkung der Rechtsstaatlichkeit, um die Stärkung der Unabhängigkeit der Justiz, der entschiedene Kampf gegen Korruption und die organisierte Kriminalität. Në radhë të parë, këtu bëhet fjalë pikërisht për krijimin dhe ndërtimin e një shteti ligjor të fortë dhe solid, për krijimin e një sistemi drejtësie të pavarur, sikurse edhe për një luftë të vendosur kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Mit dem sogenannten Vetting-Prozess ist ja Albanien einen Weg gegangen, den es sonst in der gesamten Region nicht gibt. Und bislang hat der sogenannte Vetting-Prozess gezeigt, dass er erfolgreich ist. Me procesin e ashtu quajtur të vettingut, Shqipëria ka nisur të ecë në një rrugë e cila nuk ka të dytë në mbar rajonin dhe mendoj që deri tani Shqipëria ka treguar që ky proces ka qenë I suksesshëm. Dass bislang schon 14 Richter und Staatsanwälte aus dem Dienst geschieden sind, macht deutlich, dass es die Regierung ernst meint mit der Stärkung der Unabhängigkeit der Justiz. Fakti që deri tani 14 gjykatës dhe prokuror ose ish gjykatës dhe ish prokuror janë shkëputur tani më nga sistemi tregon që njerëzit e kanë kuptuar që qeveria është serioze në përpjekjet e veta në krijimin e një sistemi të pavarur drejtësie. Und diese Reformen müssen jetzt auch konsequent fortgesetzt werden. Ditmir Bushati hat in seinem Statement aber auf bestimmte Konsequenzen hingewiesen und die muss man auch sehr aufmerksam in den Blick nehmen. Por këto reforma sigurisht do duhet të ndiqen në mënyrë konsekuente dhe të vendosur tani më. Një sër prej këtyre elementësh I bëri të ditura edhe ministri Bushati në fjalën e tij. Pra, do duhej që të jemi të vendosur në rrugën e reformës. Wenn man also nach einem fairen, transparenten, aber auch sehr strengen Verfahren Richter und Staatsanwälte entlässt, dann braucht man ja dann auch entsprechend neue Richter und Staatsanwälte, die in der Lage sind, auch mit großer Expertise und Erfahrung die Lücke zu füllen. Në qoftë se përmes një procesi të ndershëm dhe transparent, po njëkohësisht edhe tepër strikt, mbrim në momentin kur na duhet të pushojmë gjykatës apo prokuror të caktuar, atëherë do duhet që në një moment të mëvonshëm të kemi edhe gjykatës apo prokuror të rinj, të cilët me ekspertizën e tyre do duhet të përmbushnin këto boshllëqe. Denn ohne eine funktionierende Gerichtsbarkeit kann auch der weitere Reformprozess, der ja in vielen gesellschaftlichen und politischen Bereichen voranschreiten muss, nicht erfolgreich sein. Sepse pikërisht një sistem gjyqësor I cili nuk funksionon do të ndikonte pikërisht edhe në fushat e tjera mjaft të rëndësishme të jetës. Und dieser schwierige Prozess, in dem sich derzeit Albanien befindet, erfordert ein Höchstmaß an Verantwortungsbewusstsein seitens der Regierung, macht aber auch ein Höchstmaß an Verantwortungsbewusstsein der Opposition nötig. Dhe pikërisht ky proces kaq I vështirë, por mjaft I rëndësishëm për Shqipërinë, kërkon nga njëra anë një masë vërtet mjaft të madhe të vetdijes dhe të ndërgjegjësimit nga ana e qeverisë, por po kaq e madhe do duhet jetë masa e vetdijes dhe e ndërgjegjësimit nga ana e opozitës. Ich kann daher nur an alle politisch Verantwortlichen hier in Albanien appellieren, ihrer Verantwortung gerecht zu werden, um den Weg Albaniens in die Europäische Union nicht zu gefährden. Ndaj, unë do dëshiroja të shfrytëzoja rastin t'ju drejtoja një apel të gjithë personave përgjegjës, politikanëve përgjegjës të Shqipërisë që të marrin pra përgjegjësitë e tyre në mënyrë të tillë që të mos rrezikojnë rrugën e Shqipërisë drejt integrimit Bashkimit Evropian. Ich selbst bin seit fast 20 Jahren Parlamentarier und gehöre seit 4,5 Jahren der Regierung an und weiß, wie wichtig der Streit für eine lebendige parlamentarische Demokratie ist. Aber am Ende brauchen wir einen Grundkonsens über Verfassungsfragen, über Fragen der Wahlordnung und vor allem auch über die Fragen, wie geht es weiter in Richtung Europäische Union.
Unë personalisht jam që prej 20 vjetësh tani më antar I Bundestagut Gjerman dhe sikurse edhe prej 4 vitesh e gjysmë antar I qeverisë federale gjermane dhe e di shumë mirë se sa e rëndësishme është të debatuar, sa e rëndësishëm është të debatuarit politik për një demokraci sa më të gjallë në vend. Por nga ana tjetër do të na nevojite një konsensus bazik pikërisht për sa I përket çështjeve që kanë të bëjnë me kushtetutën, me zgjedhjen dhe në mënyrë të veçantë ato që kanë të bëjnë me rrugën drejt Bashkimit Evropian. Und dabei steht derzeit viel auf dem Spiel. Die politische, wirtschaftliche, soziale Stabilität, Versöhnung und Frieden im Westbalkan sind ja nicht nur für die Staaten hier in dieser Region von herausragender Bedeutung, sondern sie sind auch im europäischen Interesse und sie sind auch im deutschen Interesse. Sepse momentalisht shumë shka është në lojë. Bëhet fjalë pra pikërisht për stabilitetin politik, ekonomik, social të Ballkanit, ku mjaft I rëndësishëm pra ky stabilitet është sigurisht edhe për Shqipërinë. Pajtimi dhe paqja janë dy faktorë që gjithnjë kanë luajtur një rol mjaft të rëndësishëm në këtë rajon dhe që janë mjaft të rëndësishëm gjithashtu edhe për procesin e integrimit. Angesichts schwerwiegender Krisen und Konflikte auf der internationalen Ebene ist es wichtig, dass wir in Europa zusammenstehen und diesen gesamten Kontinent, und dazu gehört nun mal Südosteuropa und der Westbalkan, dass wir diesen gesamten Kontinent stabiler, friedlicher und sicherer machen. Sepse nisur pikërisht nga konfliktet aktuale në nivel ndërkombëtar, është mjaft rëndësishme që ne si kontinent evropian, pra vendet e Bashkimit Evropian, por edhe Ballkani Perëndimor të qëndrojmë së bashku në mënyrë të tillë që të mund të sigurojmë stabilitetin e këtij kontinenti. Und deshalb steht die Europäische Union und deshalb steht die Bundesregierung zu ihrem Wort. Diese Stabilität, die wir hier in Südosteuropa erwarten, ist unmittelbar verknüpft mit einer konkreten EU-Perspektive für alle Staaten des Westbalkans. Ndaj edhe Bashkimi Evropian, qeveria federale, vazhdon të qëndrojë fjalës së saj që pikërisht stabiliteti I rajonit të Evropës juglindore të jetë I lidhur me një perspektivë konkrete dhe reale të integrimit në Bashkimin Evropian të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ich habe meinem Kollegen Bushati eben auch noch mal deutlich gemacht, dass wir nicht nur mit Worten, sondern auch mit konkreten Taten dabei helfen wollen, dass die noch ausstehenden Reformschritte alsbald vollzogen werden können. Und dabei spielen die nächsten Monate bis zum Juni nächsten Jahres eine ganz besonders wichtige Rolle. Unë gjithashtu në bisedën me kolegun Bushati bëra të qartë që ne dëshirojmë të japim mbështetjen tonë në këtë drejtim jo vetëm me fjalë, por edhe me vepra konkrete, në mënyrë të tillë që reformat cilat janë ende në vijim të mund të zbatohen sa më shpejt jetë e mundur. Dhe për këtë qëllim, muajt e ardhshëm deri në qershorin e vitit të ardhshëm pra pikërisht do të jenë me rëndësi vendimtare. Ich bin auch der EU-Kommission dankbar, dass sie kürzlich schon einen sogenannten Screening-Prozess eingeleitet hat, um auch zu dokumentieren, dass der Beschluss des Allgemeinen Rates in Luxemburg eben nicht nur ein Lippenbekenntnis ist, sondern auch zu ganz konkreten Schritten hin zur Aufnahme von Beitrittsverhandlungen führen kann, wenn denn in den nächsten Monaten auch die weiteren Reformarbeiten so entschieden fortgesetzt werden, wie das in den vergangenen Monaten und Jahren erfreulicherweise der Fall war. Unë gjithashtu kam shprehur edhe mirënjohjen tim për sa I përket Komisionit Bashkimit Evropian për faktin që ai nisi pikërisht procesin e tash të quajtur procesin e screening në mënyrë të tillë që të mund të dokumentojë në mënyrë sa më objektive që të jetë mundur pikërisht të gjitha ato hapa reformash që priten në muajt e ardhshëm nga Shqipëria. Und besonders würdigen möchte ich zum Schluss auch noch einmal das klare Bekenntnis von Ditmir Bushati und der albanischen Regierung, die Zivilgesellschaft in diesen so schwierigen, aber lohnenswerten Prozess mit einzubeziehen. Dabei ist konstruktive Kritik hoch willkommen. Wir brauchen die jungen Leute, die bereit sind, an der Zukunft ihres Landes in einem vereinten Europa aktiv und kritisch und konstruktiv mitzuwirken. Und insofern ist das für mich heute auch ein guter Tag hier in Tirana, weil ich noch einmal das Gefühl bekommen habe, wie ernsthaft und konzentriert auch unsere Freunde in der albanischen Regierung die nächsten Schritte einleiten werden, um zu einem gemeinsamen Erfolg zu kommen.
Në të njëjtën kohë dëshiroj të shpreh vlerësimin tim për sa i përket pozicionimit të kolegut tim, pra zotit Bushatit, sikurse edhe të gjithë qeverisë shqiptare, në dëshirën dhe vullnetin e tyre për të përfshirë shoqërinë civile në këtë proces kaq të rëndësishëm për Shqipërinë. Sigurisht gjatë bisedave të mia unë pata mundësinë të konstatoj që ata dëshirojnë të përfshihen, pra duke qenë kritik në mënyrë konstruktive, kemi nevojë për njerëz të rinj që t'i përfshinë në këtë procese dhe që të mund të kontribuojnë pikërisht në suksesin e tyre. Për mua, kjo ditë ka qenë një ditë mjaft pozitive, sepse pata mundësi të konstatoj se sa seriozisht qeveria shqiptare ka vullnetin pra pikërisht për të ndërmarrë hapat e reformave të nevojshme. Und was alles möglich ist, das haben vor allem auch unsere Freundinnen und Freunde in Athen und in Skopje unter Beweis gestellt. Versöhnung und Kooperation ist möglich, wenn Politikerinnen und Politiker mutig und verantwortungsbewusst ihre Hausaufgaben erledigen. Insofern sind das Zeiten, die Anlass geben zu Optimismus. Am Ende haben wir alle den Erwartungen der Bürgerinnen und Bürger gerecht zu werden. Die wollen Demokratie, die wollen Sicherheit, die wollen Arbeit, die wollen vor allem aber auch Perspektiven für ihre Kinder und für ihre Familien. Und da ist nach wie vor die Europäische Union und die EU-Perspektive die beste Versicherung, die wir in dieser krisengeschüttelten Zeit haben. Dankeschön. Se çfarë mund të arrijmë pikërisht përmes këtyre përpjekjeve, këtë e kanë bërë mjaft të qartë, e kanë dëshmuar qartësisht pra kolegët tanë në Athinë. Pajtimi është plotësisht i mundshëm, po themi debati konstruktiv është plotësisht i mundshëm, në qoftë se të gjithë politikanët arrin që me kurajo të kryejnë detyrat e tyre të shtëpisë, ashtu quajtura. Unë do dëshiroja të ishim të gjithë optimistë dhe të mund të jemi në lartësinë e përgjegjësive tona për kundrejt qytetarëve tanë, sepse në fund të fundit ajo çka ata duan është demokracia, siguria, janë vendet e punës dhe janë është një perspektivë më e mirë për fëmijët dhe për familjet e tyre. E në këtë kontekst unë do të thoja që Bashkimi Evropian, perspektiva e antarësimit në të, do të ishte siguria më e mirë. Ju falenderit. Kam dy pyetje, një për ministrin Roth dhe një për zotin Bushati. Prezantojmë dhe njerë, unë jam Mani Ruci, punoj për Deutsche Welle në Tiranë. Për ministrin Roth, një nga kushtet për Shqipërinë gjatë vitit të ardhshëm dhe për të hapur negociatat është edhe që Shqipëria të mbyllë rrugën e re të emigrantëve nga lindja e mesme dhe nga Afrika e Veriut, që ata mos kenë mundësi që nga Shqipëria të kalojnë drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Si mundet Gjermania të mbështesë Shqipërinë në plotësimin e këtij kushti, edhe pse nuk është në paketën e kushteve që u përmendën gjatë kësaj konference shtypi, por presidenti i Këshillit Evropian, zoti Tusk, e ka përmendur këtë si një nga kushtet që Shqipëria duhet të plotësojë. Faleminderit. Ich bin Ihnen sehr dankbar für Ihre Frage, weil sie mir ermöglicht, hier etwas sehr eindeutig klarzustellen. Es gibt hier keinerlei Vorbedingungen, die wir an Albanien richten, dass Grenzen geschlossen werden oder dass man Lager aufzumachen hat. Es gibt hier keinen unmittelbaren Zusammenhang. Wir sind natürlich daran interessiert, eine gesamteuropäische Lösung für die Migrations- und Asylfragen zu finden. Und diese gesamteuropäischen Lösungen sind von Solidarität, Humanität und Verantwortungsbewusstsein getragen. Aber hier sollen keine EU-Probleme zulasten des Westbalkans gelöst werden. Für uns ist Solidarität gefragt und Mazedonien und Albanien und alle anderen Staaten des Westbalkans können sich da auf unsere Solidarität verlassen. Und insofern kann ich dieses Gerücht nur klar von sich weisen. Sie finden das nicht in den Schlussfolgerungen des Allgemeinen Rates. Unë
Unë jam shumë mirënjohës për pyetjen që më bëhet në mënyrë të tillë që të kem mundësinë edhe të sqaroj, po themi në mënyrë të paekuivoke, qëndrimin e Gjermanisë në këtë drejtim. Në fakt nuk ka asnjë lloj kushti që ne i kemi vendosur Shqipërisë për mbylljen e kufijve, për sa i përket, po themi, rrymës së emigrantëve që vinë nga vendet e Afrikës së Veriut, apo për hapjen e kampeve të pritjes së këtyre emigrantëve apo refugjatëve. Nuk ka absolutisht asnjë lidhje të drejtë për drejtë të kësaj problematike me çështjen e integrimit. Ne sigurisht jemi të interesuar të gjitha palët që të gjejmë një zgjidhje të përbashkët, pra pan-evropiane, po themi, për sa i përket çështjeve të azil kërkuesve apo çështjeve të emigrantëve. Dhe bazat në gjetjen e këtyre zgjidhjeve do duhet ishin vlerat që na bashkojnë, ato të solidaritetit dhe të humanizmit, dhe në këtë kontekst sigurisht që dhe Shqipëria dhe Maqedonia janë të mirëpritura të japin kontributin e tyre. Sërish dëshiroj të theksoj që nuk ka lidhje, po themi, përsa i përket çështjeve të integrimit dhe kësaj problematike, nuk besoj se do ta gjeni këtë në konkluzionet e Këshillit për çështjet e përgjithshme. Faleminderit. Pyetje për zotin Bushati. Zoti Roth përmendi rëndësinë që ka paqja dhe një rajon pa konflikte dhe në një stabilitet të gjithanshëm. Shqipëria është duke negociuar me Greqinë për të zgjidhur divergjencat dhe mosmarrëveshjet e veta, dhe kjo është një nga çështjet që bën pjesë në detyrimet që duhet të plotësoj gjatë vitit që vjen për të mundësuar hapjen e negociatave në 2019. Si po shkojnë negociatat, zoti Bushati, dhe a keni konsensus të dyja palët lidhur me marrëveshjen e detit që të dyja palët thonë që po ecën, por ende kjo marrëveshje nuk është e konkretizuar. Faleminderit. E para, duhet ju falenderoj për sqarimin që u bë për opinionin publik vendas në lidhje me kontributin e secilit prej vendeve të Ballkanit Perëndimor në përballimin e fenomeneve që kanë lidhje me migracionin e paligjshëm, që origjinën e kanë për shkak të konflikteve dhe varfërisë skajshme në lindjen e mesme. Personalisht kam shoqëruar kryeministrin në takimin me presidentin Tusk. Nuk ka qenë pjesë e diskutimit, por në konferencën për shtyp është përmendur nga ana e presidentit Tusk si një prej sfidave me të cilat përballen shoqëritë në vendet e Ballkanit Perëndimor. Pa dashur të komentoj as pak mënyrën se si është komentuar në mediat shqiptare, shpresoj shumë që sot ka marrë një përgjigje shtërruese nga një përfaqësues i qeverisë gjermane dhe nga një përfaqësues i qeverisë shqiptare. Në lidhje me pyetjen e dytë, ne jemi në një dialog intensiv me Greqinë. Koha është e rëndësishme në marrëdhënie ndërkombëtare, në disa raste madje është kritike. Kemi hedhur hapa substancial për disa çështje të cilat konsideroheshin deri para pak vitesh tabu. Jemi në tryezë qoftë për çështjen e kufizimit zonave detare, ashtu edhe për sa i përket çështjeve që kanë të bëjnë me menaxhimin e kufirit toksor, menaxhimin e incidenteve kufitare dhe piramidave. Po nga ana tjetër, për fat keq, shohim qartë dita ditës që ka një strategji të orkestruar për ta mbajtur peng dhe për të mos lejuar që marrëdhënia shqiptaro-greke të çlirojë energjinë që ajo mundet. Duhet ta kuptojmë shumë qartë që e para nuk ka qenë lehtë të ulesh në tryezën e bisedimeve, qoftë edhe për çështje ekzistenca e cilave mohohej. E dyta, në një tryezë të bisedimeve nuk triumfon në asnjë lloj rrethane
vullneti i njëanshëm, por parimet e së drejtës ndërkombëtare, barazia e palëve në një proces i cili tani më ka rreth 10 vite për sa i përket çështjes kufizimit zonave detare që diskutohet në formate ndryshme me një intensitet shumë më të madh nga 2014 e këtej. Duke ndjekur debatin, por jo vetëm debatin mediatik, por edhe konsultat e ndryshme politike që kam zhvilluar për këtë çështje, bazuar edhe në autorizimin që ka lëshuar presidenti i Republikës dhe plotfuqishmërinë që më pas kam lëshuar për gjithë ekipin negociator, kam vënë re që në disa raste ka edhe paqartësi për çfarë kërkohet të arrihet. Ne besojmë se jemi në një rrugë të mbarë për të arritur një marrëveshje për të tre çështjet që unë shpjegova, qoftë në det apo në tokë, një marrëveshje e cila do të jetë e zbatueshme, një marrëveshje e cila do të jetë e drejtë, një marrëveshje e cila do të jetë shumë më e mirë se ato që kemi parë në të shkuarën, edhe për faktin që ne kemi nxjerrë disa mësime të hidhura nga gabimet e së shkuarës, pavarësisht se ato që kanë bërë ato gabime, sot për sot bërtasin më shumë në çdo lloj media, si gjoja coptim të trojeve shqiptare, apo tradhtia e radhës ndaj kombit shqiptar e kështu me radhë. Mendoj se gjithë aktorët politik kanë nevojë që të sillen më përgjegjshmëri për sa i përket kësaj dosje. Nuk e di në rast se ka një strategji të mirë përcaktuar apo thjesht është koincidencë fakti që si opozita në Greqi ashtu dhe opozita në Shqipëri duket që ndajnë të njëjtin qëndrim për këtë çështje. Fakti që ka kundërshtime qoftë në Shqipëri ashtu dhe në Greqi për ato çka ne po bëjmë me palën greke, mendoj se jemi në rrugën e duhur. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, kemi qenë drejt për drejt nga ambientet e Ministrisë së Punëve të Jashtme, aty ku është mbajtur një takim dhe një bashkëbisedim me gazetarët mes Ministrit të Punëve të Jashtme shqiptar dhe homologut të tij gjerman. Vetëm pas pak do t'ju pres me kolegen Marcela Karapanço në edicionin qendror informativ.